Që nga viti 2004, Prokuroria Speciale e Bosnjë-Hercegovinës ka arritur të ngrejë padijë për krime lufte ndaj 1000 personave. Zëvendës prokurori i Prokurorisë së Bosnjë-Hercegovinës, njëkohësisht udhëheqësi i Departamentit Special për Krimet të Luftës, Ivan Metašić, në emisionin Kallëzo për një me ka thënë se një numër i madh i këtyre personave janë duke u gjykuar për momentin. Një numër i madh personash janë duke u ndjekur penalisht dhe për ata akoma nuk kemi marrë as vendime nga shkalla e parë dhe as akt vendime. Megjithatë, ajo që mund t'ju them është se janë 320 të dënuar. Pra 320 persona janë të dënuar për krime të luftës dhe së bashku janë të dënuar me mbi 3500 vite burgim, tha Metašić. Ai ka shtuar se në këtë shifër të dënuar është hyrë edhe komandë të njësive të caktuara, komandë të korpuseve. Ndryshe lufta në Bosnjë-Hercegovinë nisi në vitin 1992 dhe përfundoi në vitin 1995.